Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takohemi me mua arsimtarën Valentina Sopjani me lëndën e kimisë. Sot para jush do të prezantojmë njësin klasifikimi i komponime inorganike oksidet. Mirë, tema e cila do të zhvillohet sot është pra oksidet, siç e përmendëm edhe më herët. Rezultatet e të nxënit të lëndës janë: klasifikon komponimet inorganike sipas përbërjes dhe vetive të tyre, dallon llojet e oksideve në bazë të reaksionit të tyre me ujë dhe produkteve që formojnë. Klasifikimi komponimeve inorganike oksidet. Për komponimet kemi dëgjuar edhe nga klasa 7 se cilat janë disa lloje të komponimeve, pra që kanë qenë të njohura deri më tani, si uji, kripa gjellës, oksidi i magnezit, dioksidi i karbonit e tjerë. Komponimet inorganike klasifikohen në okside, acide, baza dhe kripra. Figurën e dhënë kemi ujin, pra klorurin e natriumit ose kripën e gjellës, oksidin e magnezit dhe dioksidin e karbonit. Po filloj me temën oksidet. Tu kemi paraqit disa lloje të oksideve, ku, siç po shifen në figurë, është oksidi i bakrit, trioksid hikuri, oksid kromi, si dhe dioksid azoti. Oksidet janë komponime të oksigenit me elemente tjera. Oksidet janë mjaft të përhapura në natyrë. Oksigeni reagon me shumicën e elementeve, me metale dhe jo metale, ku në këto raste formohen komponimet të cilat quhen okside. Kur shkruhen formulat e oksideve, së pari shkruhet simboli kimik i elementit që lidhet me oksigenin, pastaj simboli i oksigenit me treguesit e tyre përkatës. Në formulën e dhënë kemi paraqit magnez plus oksigen, ku fitohet oksidi i magnezit. Pra, 2 magnez plus 2 oksigen na jep 2 oksid magnezi. Në tabelën e dhënë kemi paraqit disa formula të oksideve, si dhe emërtimi i tyre. Formula FeO na jep oksid hikuri, formula MnO2 na jep oksid mangani, formula Al2O3 na jep oksid alumini, formula Na2O na jep oksid natriumi, formula MgO oksid magnezin, formula CO2 dioksid sulfri dhe ZnO oksid zinku. Oksidet sipas përbërjes dhe vetive të tyre. Ndarja oksideve bëhet në bazë të oksideve acidike, bazike, oksideve amfoterne, si dhe oksideve neutrale. Oksidet acidike janë ato të cilat bashkëveprojnë me jo metalin plus oksigenin. Oksidet bazike janë ato të cilat bashkëveprojnë me metalin plus oksigen. Oksidet amfoterne reagojnë me acide dhe baza, ku dhe formojnë kripra. Ndërsa oksidet neutrale nuk reagojnë as me acide, as me baza. Oksidet acidike janë komponime të oksigenit me jo metale, si për shembull, dioksidi i karbonit, dioksidi i sulfrit, trioksid sulfri e tjerë. Tretën oksidet acidike, tretën e ujë dhe me tretjin e tyre formohen acidet dhe për këtë arsye quhen edhe anhidrure të acideve. Në formulën e dhënë kemi trioksid sulfur plus uji, ku fitohet acidi sulforik. Oksidet bazike janë komponime të oksigenit me metale. Oksi për shembull, oksid magnezi, oksid kalciumi, oksid natriumi, oksid kaliumi, oksid bakri e tjerë. Pra, lexohen nga e djathta në të majtë.
Në figurën e parë kemi dioksidin e karbonit, ku shparaqit si formulë molekulare, strukturore dhe model molekular. Oksidet bazike, pra këto okside, tretën e ujë dhe me tretin e tyre formohen bazat. Për këtë arsye këto quhen edhe anhidrure të bazave. Oksidi I kalciumit plus uji na jep hidroksidin e kalciumit. Ndërsa oksidet amfotene kanë karakter të dyfisht, varësisht nga mjedisi tregojnë veti të oksideve acidike dhe oksideve bazike, si oksid zinku, oksid alumini, oksid kallaji e tjerë. Oksidet amfoterne gjithashtu reagojnë me acide ku dhe formohet kripa. Oksidi zinkut plus 2 acid klorhidrik na jep klorurin e zinkut plus ujin. Oksidet neutrale. Oksidet neutrale nuk reagojnë as me acide, as me baza, nuk veprojnë me ujin dhe në tretësi rajore nuk ndrojnë letrën lakmuesit për të cilën do të flasim në orën që vjen. Si oksidet neutrale mund të përmendim që janë monoksid karboni, monoksid azoti, suboksid azoti e tjerë. Kemi paraqit modelin molekular për të monoksid karbonit, të monoksid azotit, si dhe modelin e suboksid azotit ku kemi 2 azot plus 1 oksigen pra na jep monoksidin e azotit. Dhe si për detyrë, keni dy kërkesa, ku kërkesa e parë është që komponime kimike janë oksidet dhe si ndahen ato, dhe kërkesa e dytë shkruani formulat kimike të katër oksideve që ju i njini. Miropafshim deri në orën e ardhshme.